Yani anız. Ne var? O Severin, onu sor. She's quite young when he photographed it, smiled it. Together you might meet him. But who is a patrol Indian? Mëse lefër djolin më parru vetë katumit. Letë menojnë që është hungë ngërbet. Djolin që e ka posë në burg, ajo është ka e njësë për ngërbet. Ka dollë zoni u për atë djolin 7 fshatëra. Por për njënë tjetërin lartë bomi. Djolin që votit. Again?